First of all, like, you Së pari, when I've been, around the world, I'm making, some businesses kur kam qenë rreth e qark botës dhe kam bërë disa biznese in bank and stock market, në përbanka dhe në tregun e bursës, because my great-grandfather was president of the World Bank, and sepse stërgjyshi im ishte drejtuesi i Bankës botërore we own like 3 banks in Switzerland. dhe zotërojmë 3 banka. So I was always Dhe zotërojmë 3 banka në Zvicër, in the stock market. kështu që kam qenë gjatë gjithë kohës në stock I market. try to find, the best way, to develop, the industry and the economic system and the finance system in a new wave. Gjithmonë kam kërkuar që ta zhvilloj sistemin ekonomik dhe financiar në erën e re, në një periudhë të re. I've been fighting, until 1989, Kam luftuar që nga 1989 for the falling wall, of East Side. për rënjen e murit të Berlinit. And my grandfather always say, the communism fall, the capitalism is dead. Dhe gjyshi im gjithmonë ka thënë që në momentin që komunizmi bie, kapitalizmi është i vdekur. So it was really important for us, to find, a way to create a new wave of finance. Kështu që ishte shumë e rëndësishme për ne për të krijuar një formë të re të financës. I'm Czech, resident, as you know. Unë jam një rezident në Çeki, siç e dini. And I try to find, in the East Side, with all these opportunities, Dhe përpiqem që të gjej në vendet e lindjes të gjitha këto mundësi, how to bring se si të sjell the capitalism, kapitalizmin, or like, an idea, they don't know. që është një ide që ata nuk e dinë. And most of the people don't know. Dhe shumë njerëz nuk e dinë. To create an opportunity of economic system and finance system, Për të krijuar një mundësi ekonomike dhe financiare, to develop, their own country, për të zhvilluar vendin e tyre, based, on the resource. bazuar në resurset që kanë. And the resource has been changing a lot. Dhe resurset kanë ndryshuar goxha. So to develop, like what we call, the Development Bank of Albania, Kështu që për të zhvilluar atë që ne e quajmë Banka e Shqipërisë, is a Jo, concept. Banka e Zhvillimit të Shqipërisë. Banka e Zhvillimit, Të lutem, se Banka e Shqipërisë ekziston. Po, It can be a concept, a little bit complicated if I explain, on details. mund të jetë një koncept pak i komplikuar nëse e shpjegoj me detaje, And it is complicated. dhe for a lot është i of people. komplikuar për shumë jo, njerëz. do të thënë, do të thënë, ne nuk kemi për ide të komplikuara, po jemi për We are not for jemi për të kuptuar, nëse thelbi mekanizmit ju propozoni, si do të pajtohet ai, si do të, po themi, do marrë jetë ai, lidhur me Principatën e Libofshës ju kërkonit të krijoni, si një vend, një hapësirë të lirive ekonomike, ku do të hynë kapitale për zhvilluar Shqipërinë. Paka shumë, kjo është idea. Që t'jemi më konkret dhe t'ulemi, po themi, tek konkretja. Sepse pradhën e thamë në hyrje të emisionit, tani jemi në te e vërteta. Of course, and I understand, perfectly your question. Sigurisht e kuptoj mjaftueshëm mirë pyetjen tuaj. Every country Çdo vend need a free zone duhet të ketë një zonë të lirë for the investment, për investimet to have a security. dhe investorët që të kenë siguri, Individual or institutional, individual apo institucional. we talk about the stock market in referring to New York and London. Flasim për tregun e bursës që i referohet tregut të New York dhe Londrës. As bank, referring like Goldman Sachs, Merrill Lynch, JP Morgan, or Si funds, bankës hedge që funds. Okay, slowly, because we must... Okay. Vazhdo, lutem. Si bankës që i referohemi Bankës botërore Goldman apo Sachs. Goldman Sachs. Po, okay. A fund, hedge funds. Fondet, hedge fondet.
need to be secure duhet të jenë të siguruara that the money they can invest se parat që ata do të investojnë will not be will be untaxable, do jenë të pataksueshme and of course the interest will be untaxable dhe sigurisht interesi nuk do jetë I taksueshëm. in the rules of the World Bank and the International Monetary Fund. Nëpërmjet rregullave të Bankës botërore dhe IMF. Tani, një pyetje për të mos karitur ke pjesa e komplikuar, sepse duhet të shmang. Okay. This is the first base. Pra kjo është baza e parë. So for, to a free zone, pra për një zonë të lirë, if I take, for example, like the most important resource today, nëse marr për shembull resursin më të rëndësishëm që është sot, it's a water. Është uji. The water is like today 15% of the resource in the world. Uji sot është 50% e resurseve më të rëndësishme në botë. For 100% of people living in Earth. Për miliona njerëz që jetojnë në botë. For example, in China, për shembull në Kinë, you have 1 liter ti ke vetëm 1 litër për person për ditë. To go in a shower, për të shkuar në për të bërë dush, për të pirë ujë, making, everything, they need to do për të bërë çdo gjë që ata day. duhet të bëjnë gjatë gjithë ditës. So it's a huge problem. Pra është një problem shumë I madh. Okay. Ta ndërpresim një sekond se dua të dëgjoj mendimin e zotit Spahiu për këtë, pastaj kthehemi përsëri. Zoti Spahiu, çdo vend tha de Basseville ka nevojë për një zonë të lirë, free zone. Ju si ekonomistë dhe si eksperjenca ju si bankier, por edhe duke parë mundësitë e legjislacionit shqiptar si deputet. Çfarë ka të mundshme dhe të realizueshme në këtu dhe si e gjykoni këtë mendim? Tani ta shohësh specifikat e Shqipërisë vendit, nuk besoj që është problem modeli ekonomik që kemi zgjedhur. Problemi është politika, partitë politike, programet që ata implementojnë ose normalisht çdo propozim I ri I një modeli të ri ekonomik, them që vlen të vlerësohet, pasi në ekonomi asnjëherë nuk dihet se ç'ndodh të nesërmen nëse ke një model caktuar. Normalisht ekonomia shqiptare, Shqipëria është një vend I vogël, dhe ne si ndarësi ekonomistë, ndarëse edhe si ekonomi nuk jemi shumë të njohur me instrumenta të tillë, të investimeve të tilla. Pra ka një mangësi ose ka një edukim jo korrekt dhe real që ta njohë si formul këtë lloj investimi, ndash nga bizneset Jo, më faqe dhe pres, po Europa ka disa zona realisht të lira. Ka Monte Carlo, që është zonë e lirë, ka Liechtensteini. Po, Maltë kemi. Vetë Zvicra funksionon si një, pra do nëse me që bëtë fjalë për kapitale shumë gjigande, që prodhon Bashkimi Evropian, ka disa rrugë, disa burime, ku në fund di themi sa gjëra, sepse nuk bëhet fjalë vetëm për ekonominë formale, por bëhet fjalë për një pjesë kapitaleve botërore, të cilat në moment caktuar duan të hynë në një treg. Some part of Switzerland. Disa pjesë të Zvicrës. Po? Not all Switzerland. Jo I gjithë Zvicra. Cilat pjesë? And even the canton of Vaud was like, the free zone, in fact, in Switzerland. And even the Delaware in USA. The Delaware në SBA, që është zonë e lirë gjithashtu. You can see, like, all the richest country pra mund të shihni se in the vendet më të world pasura në have their botë own free zone. kanë vendin e tyre të lirë. I understand perfectly what you say. Unë të kuptoj se çfarë je duke thënë. As political, Si you need to have politikan, an economic program for the people. duhet të keni një program And I politik për understand njerëzit. perfectly Dhe e kuptoj shumë mirë the problem of the investment. problemin e investorëve dhe investimeve në këtë vend. You have, and you just told me, before, you're coming from the north. Ti sa po më the se vije nga veriu. The resource of the water in the north is Resurset e ujit në veri incredible. janë të jashtëzakonshme. I was talking to a different huge company. Unë kam qenë duke folur me kompani shumë të mëdha And incredible people like Michael Burry
Dhe njerëz të jashtëzakonshëm si Michael who is Burry, an analyst, a që është një technician, analist, një teknik analist, who has been like, the first making the swap on the subprime, që ka qenë I pari që ka krijuar swap, will create, a fund që ka krijuar një fond with $650 million right now. me 6.000 milion dollar tani. Yeah. Who's developing investments Si on the water. How much is the fund? $650 million cash. 650 milion dollar. $650 million cash. Yes. Cash. To develop only Për on të zhvilluar infrastructure vetëm infrastrukturën, on the water. Infrastructure on the waturë. infrastrukturën në ujë, The total që do të infrastructure. thotë të gjithë infrastrukturën. Not to bet on the bone of the water, but infrastructure. This means the recycle of the water. Pra, jo vetëm të gjithë strukturën e ujit, që do të thotë edhe riciklimin e ujit. Respecting the rules of United Nations Duke respektuar rregullat e Kombeve të Bashkuara on the ecosystem. në ekosistem. As you know, Kemi par shumë, madje edhe shumë filmat mëdhej që I dedikohen betejës ujit, sidomos në Afrikë apo në Amerikën Latine. Kompani gjigante, të cilat akaparojnë gjithë ujin e tyre, dhe pastaj njerëzit nuk punojnë më për një pagë, po punojnë për dyshishe ujë, perd. Do të thënë, se thuash, dhe dihet që kriza më e madhe që mund të vijë nesër, do jetë një nga krizat më të mëdha, do jetë kriza e ujit. Apo, kriza e ujit. Pra, se thuash, kam përshtypjen që duket si kur kjo I përket një të ardhme të largët, por në fakt kjo është një ardhme që vjen shpejt dhe vendet e zhvilluara I parashikojnë dhe I projektojnë gjërat për të ardhmen. Nuk është për shembull se, erdhi kriza, hajde ta zgjidhim, se ne kështu kemi zgjidhur. Ne kemi hallin e përmbytjeve. Bota ka hallin që ku do gjej ujin. Përparim. Tani, unë nuk besoj që... E ti besoj nuk ma leo të thras përparim, si Princi që thirale, se do më thënë... Pa tjetër Zoti Spahiu e kemi gjithmonë shtëpia juaj thrisni si doni. Faleminderit. Gjithë ideja është që fakti që Shqipëria është në këtë situatë, fakti që në 27 vite ne po vuajmë jo modelin, pra ajo që unë e thash edhe në fillim bisedës, po përvuajmë politikat, them që jemi në një situatë tillë tani që ne edhe një modeli tillë, një modeli zonave të lira, ose një modeli, ne normalisht jemi shprehur Kemi pengesa nga Brukseli për këtë? Për lehtësi fiskale. Unë them pengesa më e madhe është marrëdhënia e shqiptarëve, e vetë shqiptarëve me ligjin edhe me pronat. Unë sjell një shembull, meqense flas edhe për zonën, po flasim edhe për ujin. Në Dibër, Bulqiz, janë dy fshatra ku në njëri fshat është burimi, ndërkohë që ujrat nuk shfrytëzohen me kapacitet plot, derdhen në lum, dhe nuk janë dakord që t'ja japim burimin edhe të furnizohet fshati pak 100 metrë poshtë tyre. Më mirë të derdhet se ta marrë fshati... Pra, Princi duhet I ketë parasysh këto situatat sa I takon ujit. Por them që sinqerisht ka nevojë për ngacmime modelesh, jo vetëm Princi, po edhe me modele të dalim jashtë modelit të tepsis, modelit timonit, po t'japim vërtet ide të reja për ekonominë,